Takimi i vjetor i NATO, si mbajtur në kryeqytetin amerikan, e përqendroi vëmendjen tek lufta në Ukrainë, çka u reflektua edhe në komunikatën përfundimtare. Vendet aleate thanë se pushtimi rus i Ukrainës më shumë se 2 vjet më parë dëmtoi paqen dhe stabilitetin në zonën euroatlantike dhe se Rusia mbetet kësime më domethënës dhe më drejt për drejt për sigurinë e aleatëve. Organizata përëndimore nërmori hapa për të siguruar që Ukraina të triumfojë në mbrojtjen kundër agresionit rus. Alianca o pajtua për një ndihmë afatgjatë sigurie për Ukrainën dhe krijimin e një programi për të koordinuar sigurimin e pajisjeve ushtarake dhe trajnimin për Ukrainën nga vendet aleate dhe partnere. Sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg foli rreth programit gjatë një konference shtypi të njëjtën. With a command in Germany. Me komandën në Gjermani, qendrat logjistike në pjesë lindore të aleancës dhe një personel prej 700 individësh, NATO-ja do të koordinoj trajnimin e forcave ukrainase në objektet e vendeve aleate, do të planifikoj dhe koordinoj dhënjën e donacioneve, do të menaxhoj transferimin dhe riparimin e pajisjeve dhe do të siguroj mbështetje për zhvillimin afatgjatë të forcave ukrainase. The long-term development of Ukraine's forces. Shefi i NATO-s tha se vendet antare janë dakord që vitin e ardhshëm të ofrojnë rreth 43 miliard dollar ndihmë ushtarake për Ukrainën. Në takim pati premtime për ndihmë të menjëhershme ushtarake për Ukrainën, përfshirë armët kritike për mbrojtjen aerore dhe sistemet e raketave Patriot. Zoti Stoltenberg tha se aleatët e cilësuan Kinën si një mundësues vendimtar të luftës së Rusisë kundër Ukrainës. Ndërsa nuk i dërgon ndihmë ushtarake në rrugë direkt, Kina e fuqizon Rusin duke furnizuar me materiale me përdorim të dyfisht, si komponent armësh, pajisje dhe lëndë të para për sektorin e mbrojtjes. Analistët thonë se takimi NATO-s ishte i suksesshëm. Në një intervistë për shërbimin korean të zërit Amerikës, ish-zëvendës sekretarja përgjithshme e NATO-s, Rose Guttmuller, tha se për të kishte shumë rëndësi pjesëmarrja japonisë dhe Koresë së Jugut në takimin e NATO-s dhe se mbështetja e fortë për Ukrainën dërgon një mesazh të qartë. Mendoj se mesazhi vërtet i fortë nuk vjen vetëm nga NATO-ja, por edhe e partnerët dhe aleatët në mbarbotën, të cilët janë të shqetësuar nga agresioni rus kundër Ukrainës dhe me të vërtetë të përkushtuar për të siguruar që kjo të mos kthehet në shembull për autokratët në pjesë të tjera të botës, përfshir Azin. Edhe pse jo aq entuziast, ish ambasadori amerikan në NATO Kurt Volker vuri në dukje rezultatet pozitive. We heard about the new Patriot systems. Dëgjuam për dërgimin e raketave Patriot dhe disa sisteme të tjera të mbrojtjes ajrore. Po ashtu lajmë mirë është dhe koordinimi i ndihmës për Ukrainën përmes NATO-s, që kryej vetëm përmes Amerikës. That's also good. Takimi i ardhshëm i NATO-s do të mbahet në Holand në qershor të vitit të ardhshëm.